Mirëmbrëma, ju të nderuar shikues të emisionit Arkivi. Sa më shumë që kalon koha, disa gjëra bën më të çmuara për ne. I tillë është edhe arkivi dokumentar që ka lënë televizioni Prishtinës. Janë disa regjisor, gazetar, kameraman e tjerë që na kanë lënë Kosovën e viteve më të hershme me dritjet e saja. Këto janë ngjarje dukuri, pamje dhe personazhe që s'përsëriten më. Dhe për këtë merit kanë pikrisht autorët e këtyre dokumentarve dhe reportazheve e emisioneve të çmuara të kohës. Një emër në mes të këtyre emrave të nderuar që imponohet me vlerën e punës së tij është padyshim edhe gazetari Nezir Istrefi. Gazetari me zërin e tij burror, të ngrohtë dhe të pastër, kristal, ka lënë një pasuri të madhe arkivore nga puna e tij në televizionin e Prishtinës. Her pas here, këto i kemi shfaqur në emisionet tona dhe janë pritur me kurreshtje nga shikuesit. Nezir Istrefi ka punuar edhe në radio, si dhe në radio televizionin 21. Fatkeqësisht, nuk është në mesin ton. Ai ka pasur një aksident trafiku dhe ka vdekur në vitin 2004. Për të folur për Nezir Istrefin, si familjare dhe për veprën e tij të çmuar prej gazetari, sonte na nderon me praninë e saj, bashkëshortja e tij, Suzana Tajrsyla. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, Fisi. Është hera parë që të kam në studion e arkivit, edhe pse në disa xhirime të kohës të kam vretur edhe si këngëtare. Por kjo është hera parë në arkiv. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Daljet e mia janë shumë të rralla edhe kjo ftesë nuk ka mujtë mu refuzu nga ana ime. Pa tjetër, pasi që kemi të bëjmë me bashortin tua, i cili ka lënë një punë të çmuar në televizionin e Prishtinës, ne, naturisht, kemi, si arkiv, kemi vendosur që ta nderojmë së paku me ballin të cilën ja kemi dedikuar personaliteteve të ndryshme të cilë kanë dhënë kontribut të çmuar në jetën e tyre. Dhe të ftoj që fillimisht ta nënshkruash dhe të kujtohet ajo fotografi aty, Neziri ishte mjaft i ri në kohë. Të them drejtën, kjo foto ka qenë shumë heret, ndoshta edhe kur s'kam qenë e lidhun. Neza ka qenë një karakter që nuk ka ndryshu shumë. Kërë kom një fillim, kanë thonë, u apo si vendose me u lidhë me këtë njeri shumë serios, shumë i rep duket edhe... Ka qenë kështu i bukur? Ka qenë i bukur, ka qenë shumë karakter. Erdhë koha kësë ndryshoj, ke unë shkojsh aty të i ndryshu, të isha shqyqoj që nuk qilova me ma shumë vite se... Nuk levizke. Kam deri ta në shkruash një fotografi që do tjetë gjatë gjithë sezonës këto. Për nesën, okej. Gjatë gjithë sezonës do të shihen nga prapavija. Aty ku... Po. Aty mund ta në shkruash, pa problem. Ndo është pak lartë, për e kemi vendosur sa më lartë. Jo, lete po ta. Të i tullësh. Faleminderit shumë. Maje. Po. Ullu. Atëherë të ndëruar shikues, pra, si zakonisht, arkivi nuk do të ishte interesant pa materialet arkivore. Pra, do të shohim një material apo një përmbledhje materialesh të Nezir Istrefit, i cili ka lënë gjurmë në televizion dhe me materiale të veçanta, si që janë dokumentarë, reportazhe të ndryshme, do të shohim punën e tij në sekuenca të shkurtra për disa minuta dhe pastaj do të kthehemi për të vazhduar bisedën me bashkëshortën e tij, Suzanën. Gjertë punë suaj shumë vjeqare, 50 vjeqare në këtë drejtim, në këtë lëmë, keni dhenë, jo vetëm që keni dhenë kontribut, por keni pasur edhe shumë koncerte, shumë vizita, jo vetëm në krahinë dhe në vend, por edhe në vise të ndryshme të Evropës dhe të botës. Si koncert, në këmi dhenë në krahinë, në Maqedrinë, njëherë me imeritën për para, 48, mëse me sëritat, Radio Prishtinës.
Treva e o pojës bashmet e degores janë padrëshim dhe treva tona të cilat mësë mirë i kanëruet në shumë qka nga kalua rajone lashtë kulturore. Zdo mëndë se këtu janë ruetur besnikrish duke u përqjelur brez pas brezi disa doke e rritë tona, të cilat edhe sot të vazhdojnë të ruhen në ngullë edhe pse mund të themi se diku diku kanë filluar të zbehen. Ndërritët e vjetërës janë ruetur duhet përmendur ato që bëhen më rastin e verdhëzës dhe shëndjegjit, të cilat testohen të thuajse në të gjitha fshatrat e lëkojës. Shëndjegji, si që dihet, ka datën e caktuar, si kurse edhe shumë festa me karakter të tillë, testohet të ditën e 6 të majit. Këtë material filmik ne realizohen në fshatin Mbreznë të Okojës. Shëndjegji është festë pagane, të cilën mësë shumë të jetëstojnë në vashët të pojanë. Ato këtë ditë zgjohen shumë më herët se zakonisht dhe vishin me rrobat më të mira. Është interesant se përmes rejteve që bëhen me rastin e kësaj dite, është dhe një lidhëmëri e ngushtë e natyrës me jetën, punën dhe shëndetin e njeriut, sepse nga gjethet, bari e lullet e njome, nga natyra e bukur dhe shëndoshën, varet edhe fleshmëria, shëndeti dhe shdukja e të ligave në punën dhe jetën e njeriut. Hema I bia jam që më kujtova të ditë të shtia që shumë këm hjekën për mujtë. Baba jam nuk ka pasën djallë heqë, mish ka pasë shika, 4 shika. Dhe mund kanë pritën që këm letën, që po lejt djallë, edhe s'këm letën djallë. Atëhere, mund kanë më banë së kur djallë. Edhe, jë më rritën që ashtu si kësi djallë. Kër jë më rritën, në teshat bura më këm veshën, E ku t'ka një mënu kështu, emnin, ku t'ka në thonë të hoxja e fshatë t'ka tu? Emnin më ka thonë, hërë njën shku të hoxja, hoxja ka thonë, në lefë djallë në gjithë jamnin feta, në lefë qikë në gjithë jamnin fatime. Atëherë, unë këmë lehen qikë, po djallë më ka në gjithë jamnin feta. Edhe, atëherës fetëse djallë, këtë në kanë ditë që djallë jam. Organizata e të verbërve në krahinën tonë në fillim kishte mjaft probleme. Shumica e të verbërve kosovar ishin të varfër, mandej në radhët e tyre kishte shumë analfabet. Ndërpunët e mëdha të Këshillit Krajnor të Lidhjes së të Verbëve të Kosovës është padyshim përpjekja që të angazhojë njerëz për hartimin e alfabetit hebrajt në gjuhën shqipe. Në përshtatjen e këtij alfabeti, disa vjet punuan Faik Halili dhe Tajar Hatipi, i cili alfabet përdoret edhe sot. Ishte kjo një punë me vlerë të posaçme shoqërore e humanitare. Kështu pra, me hartimin e alfabetit hebrajt në Shqipe dhe hapjes së shkollës speciale në fillim në Mitrovic e mandej në Prizren, u krijuan kushtet e volitshme për shkollimin e të verbërve kosovarë. Rrugët tona sot janë të mbushura për plet automjete. Kudo dëgjohen sirenat jo vetëm në rrugët e qyteteve, por edhe në ato të fshatrave. Automjetet vënë e vinë, rruga e tyre s'ka të ndalur. Automobili sot nuk është në mjet e luksi, por nevojë e njeriut bashkëkohor. Jo rallë vozitësit, pa e menduar më të keqen, zhvillojnë shpejtësi të mëdha dhe e hedhin vetën buzëvarit,
e hedhin veten në Hunner. Rastet e tjela fatkesisht kohëve të fundit po ndodhin shumë shpesh në për rrugët tona. Ata që mbajnë timonin e duar duke mos e respektuar shenjat, rregullat dhe gjithë atë çka duhet respektuar në komunikacion, pa fijen e vetëdijes erëshojnë fatin e tyre në mëshirën e shpejtësisë. Gurët e jetës materiale e shpjetërore të popullit kanë qenë dhe janë për herë të pashtershme. Gjurmeve të kësaj gurët e pashtershme shpjetërore të popullit që kryojnë për kohë, unisëm edhe ne me ekipin televizion e përfshatra e qytetet Krahinës Son për të regjistruar në shiritin e celuloidit këtë thesar të çmuar popullor. Kështu në përvistet e ndryshme të Kosovës, si në Gjakov, Beçan, Istov, Opoj, Kaçanik, Gjilan në Podujev, Vlogovc e Gjetkë, filmuam mjaft materiale nga lojrat ndryshme të cilat do t'i emitojmë në tri emisione. Në këtë emision do të shikojmë disa nga lojrat që gjiruam në fshatin Dubrav të Kaçanikut, lojrat martesa e Çebanit, me vra Rushen, loja e Kanjushës dhe loja e Nusës, dy të parat të luajtura nga mashkujt dhe dy tjerat nga vajzat. Pastaj dy lojrat e Istogut, hajde me panusën dhe lojen me dash. Qen Enbo, poet dhe përkthys nga Republika Popullore e Kinës, është docent në Institutin për Letërsitë Huaja pran Akademisë së Shkencave Shoqërore të Republikës Popullore të Kinës. Tash gjendet në specializim për letërsitë e kombëve dhe komësive të Jugosllavisë në Novi Sad. Shoku Qen Enbo, posë disa krimeve tona literare në Shqipët, ka përkthyer edhe një numër të konsiderueshëm të autorëve jugosllav që shkruajnë për fëmijë e që janë botuar në revista që kanë tiraje kolosale mbi 300.000 ekzemplar. Gjatë qëndrimit e tij në Novi Sad ka përkthyer edhe romanin e njohur për fëmijë, trilogjinë e Arsen Dekiçit, Farma në Knetën e Vogël, e cila së shpejti do të botohet në Kinë. Me qenë se ju me siguri jeni të njoftuar ose tash jeni njoftuar se të ne në Kosovë për çdo vit mbahet seminari për kulturën dhe gjuhën tonë për të huajt. Ju deri tash nuk keni pasur fatin të vini në këtë seminar. Mm-hmm. E tash e tutje... Sigurisht, kam dëshirë të madhe. Edhe tani kam dëshirë, por është vonë. Për këtë herë. Për këtë vit. Vitin e ardhshëm do të përpiqim edhe shokët shqiptarë do të përpiqin të më ndihmojnë. Edhe në qoftë se kam mundësi të shiroj shumë të vijë këtu përsëri në Prishtinë për të marrë pjesë në seminarin e gjuhës, letërsisë, kulturës shqipe në Jugosllavi. Keni prezantuar, respektivisht keni përkthyer vlerat tona letrare në gjuhën kineze. Çfarë janë planet tuaja në të ardhmen në këtë drejtim? Letërsia shqipe klasike edhe e sotshme është shumë e bukur e pasur tërheqëse për lexonjësit kinez. Prandaj unë ndesha të përgatitej në të ardhmen nga shqipja në gjuhën kineze. Vjersha, poema të zgjedhura të sotshme shqipe në Jugosllavi. Edhe njëkohësisht nga kinezishtja në gjuhën shqipe desha të përgatitej 100 vjersha të shkurtra të klasikëve më të mirë në gjuhën shqipe. Mendoj se nga fundi i këtij viti mund të filloj të përgatitej. Në vitin e ardhshëm, deri në behar, do të përgatitimi im do të bëhet gati. Mirë, me sa u informuam ne, ju keni përkthyer edhe disa nga kryeveprat e letërsisë botërore prej shqipes në gjuhën kineze. A mund të na informoni cilat janë ato? Faleminderit. Unë kam përkthyer diçka, por nuk kam përkthyer shumë. Tani më kujdohet, kam përkthyer një tregim shumë i bukur me një rëndësi të madhe edukative të shkrimtarit të famëshëm amerikan Saroyan, Portokale quhet. Njëkohësisht edhe nga një shkrimtar tjetër nga Italia. Ajo quhet Luigi Pirandello. E kam përgatitur nga ajo disa tregime edhe kam botuar në Kinën në Kinë në disa revista letrale. Vitin e kaluar
një shtëpi botuese e provincës Jiangxi, e cila ka qenë një bazë më kryesore e revolucionit kinez. Ka botuar një libër, tregime të zgjedhura nga shkrimtarët botëror, e kam përkthyer unë nga shqipja në gjuhën kineze. Mirë, me qenë se jemi ende duke biseduar për çështje kështu të letërsisë, dhe me që ju e njihni mirë, mjaft mirë, si shpërshihet gjuhën shqipe, e me siguri e njihni edhe letërsinë shqipe, e gjithashtu e njihni mjaft mirë, kuptohet edhe gjuhën edhe letërsinë kineze. A mund ta bëni një krahasim me vlerat tona krijuese, letrare, të gjuhës shqipe me ato kineze? A ka ndonjë afërsi kështu? Ka shumë afërsi. Çdo kamp, çdo popull ka traditë, ka kulturë, letërsinë e vet. Letërsia kineze klasike është shumë e pasur, e shëndosh. Edhe njëkohësisht me sa kuptoj unë, edhe letërsia shqipe klasike është shumë e pasur, e shëndosh. Kjo ka rëndësi, e shëndosh. Prandaj, gjithë tani, po thuaj të gjithë veprat klasike të shkrimtarëve e shqiptarë janë përkthyer nga shqipja në gjuhën tonë, në gjuhën kineze. Disa janë përkthyer nga rusishtja, disa janë nga gjuha shqipe. Për shembull, virsha të zgjedhura të Naimi Frashërit, virsha të zgjedhura të Ndërmjetës, virsha të zgjedhura të Anunza Koçajubit, edhe tregimet e zgjedhura të Migjenit. Të gjitha ato kanë pasur një jehon të madh në mes të lezonjësve kinesë. Prandaj, mund dhe seksoj se letërsia klasike, shqipe klasike, ka një vlerë të madh ideologik edhe artistik. Shoku Çen, me qenë se ju keni bërë përpjekje që për përkthimin e vlerave tona të letërsisë tonë shqipe në gjuhën kineze, po a keni bërë përpjekje në të kundërten, që ti prezentoni lexuesve tanë vlerat tuaja kineze, letërsisë kineze? Faleminderit shumë. Sot u furimëzova shumë nga ky takim, prandaj kam harruar një gjë. Para disa ditësh, me kërkesën e ftesën e shokut, miku të dim Rifat Kukaj, kam përgëthyër tre pralla kineze. Një është botuar në më 13 koriku në fatin speciale për fëmi të rilindjes. Sora i mbije fyllit. Edhe tani kam dy përgëthime në dorë. Një quhet Vajza Pranverore. Kjo është një pralla filosofike. Djetër quhet Tas i Qimuar. Është interesant. Edhe kam lënë në plan. Sa të këthejm në kinë, sa të gjej original, do të përkëthej një roman kines nga kinezishtja në gjuhën shqipe, Trimi i Vogël. Ky është një roman shumë popullor, si që është roman Le për me besë këmbë në Kosovë. Është shumë popullor edhe u më vonë u xhirua film, kësa herë do të përkëthej roman. Kjo është takimi juaj i parë me këtë trev, me këtë popull. A mund të na flisni shkurtimisht për përshtypjet e juaja për Prishtinën, për Kosovën, për Deçanin, takimet dhe bisedat me shkrimtarët tanë? Për mua është një nderë, një gëzim i madh që më në rasti të vizitoj Kosovën, Prishtinën, Deçan, Prizrenin edhe Gjakovën. Në këtë duke shfrytëzuar takimi e shkrimtarëve të Kosovës, këtu në Deçan kam njohur shumë shkrimtar edhe poetë me talent. Duke qëndruar këtu, duke biseduar me ata, u njoha më së afërmi me letërsitë klasike edhe të sotme shqipe në Jugosllavi. Kemi pa vetëm disa nga pjesëzat
emisioneve të realizuara nga Nezir Istrefi. Dhe natyrisht, ajo që më bën përshtypje nga ky autor i këtyre dokumentarëve është një punë jashtëzakonshme që ka lënë në televizionin e Prishtinës. Si e njohët, Nezir? Fisnik, me folë për Nezën, edhe mazanit Nezës nuk është letë. Asnjëherë si me thonë, me akordu edhe zanin tam, në këtë moment që ndëgjova zanin e ti. Neza ka qenë i njoftun për vendin tim, për Deqanin, ka qenë personaj shumë i njoftun, shumë i pëlqym, shumë i adhurum. Po edhe une, një qikere, kogja e bukur, kështu që u pëlqym. Jemi taku në Deqan? Jemi taku në fakt vitin e 4 të shkollës mesme, kemi pas një, e kisha drejtimin kulturologji në atë ko, edhe Neza erdhë një tip honorari ose këtë si loj bamirësie për shkollën, na jepke një landë dhe primtari filmike, ka qenë landa, edhe për 6 mujërështë e pata profesor. Po, e kom njoftë si figurë, si jamen ka qenë shumë i njoftën. Përveç pames që të ka bërë për shtypje, edhe zërën e kishtë mjaftë dhe veçantë? Të them drejtë, zani Nezës janë mundu shumë njerës me imitu kur jenë majtartë letrarë në shkollë. Gjithë moshkujt kanë pretendu me imitu atë za, duke recitu. Pa e natyrshme, ka pasë në zërë natyrshme që e ka pasë zoti. Ka pasë në harmoni me duken, në harmoni me karakterin, edhe si duket natyra e ka kryu të kompletum. Si ishte si njeri? Ma përshkua e pak. Po, Nezën si njeri e njohin shumë njerës. Edhe pa modestimun të them ka qenë i burë shumë i mirë. Ka qenë person i dashon, tolerant, mjaft familjar, mjaft i shoqënueshëm, e mbi gjitha shumë i edukum. Kur jemi, ne e pam një pjesë materialeve të cilat i ka lënë në televizionin Prishtinë, dhe jemi duke gjetë ende, natyrisht duke i digitalizu këto materiale, dhe pohasim material të çmuar që ka lënë disa nga dokumentaristët e asaj kohë që ishin në televizionin e Prishtinës. Ku gjente motivin? Ku motivohi? Të kam drejtën rrugtimi Nezës si gazetar, ka qenë mjafti begatëshëm. Neza ka ditë njerëzve të vdekun mi u donë shpirt, ka ditë lulleve mi u donë aromë. Mjaft mirë i ka trajtu gjitha temat. Ku i ka gjetë motive, ndoshta asun nuk e di. Ka posë ndoj shembul që faktikisht ka përmendë dhe ndështëpës që punën e dikujna që ka lavdru, ndo një gazetar të vjetër, apo rrugtimin e dhe tyre, që e ka pas... Të them, drejta Neza i ka adhuru shkrimtartë. Shkrimet, tekstet i ka adhuru edhe i ka spikatë. Dhe gjithmonë kërë ka përgatit skenarin me shumë përkushtim, e ka zgjedhë që ka dhëtë tatë. E mandej të folmen, të shprejhune, diksionen e ka pasë në tërshem. Nuk ka përmend ndo një idol ose s'ka bo ndo një krahasim, e ka vlerësu shumë shkrymin, lapsin, tekstin. Êshtë marrë me muzikën dhe njerë, sepse ka pasë një zë të jashtë zakonë shumë. Ka këndu e mbonë men? Jo. Asje? Jo. Më përri përstyri me zëri dhe pastaj... Filoha ta imaginoj duke kënduar, ka këndu ndë njerë apo jo? Jo, me këndu edhe me valzu. Ka valzu mirë? Jo, jo. Asë me valzu? Jo. Kur kemi shku ndë një ahengu, në këm pasë shumë qefë me valzu. Êshtë ullë edhe e ka shiju ullën, ka këqyrë asë edhe këtë tre hapshin e famshin që e kemi. Nuk e ka bo. Nuk ka përhu asë njerë, sigurisht. E ka pasë një dhënti, kështu që mu kujtuar, ndoshta dhe t'ishtë të qenë në këngëtari ashtë zakonëshme, po t'a kështë të pushtruar. Sigurisht. Si ishte në shtëpit, nga të rgo pak më shumë, me fëmijet, e ka parashikua ndë njerë që dy nga fëmijet e ti do t'dalin dhe do bën hyje
që do t'i një e tërë Kosova, ma dje edhe, edhe bota. Faleminderit. Neza ka qenë shumë i dashëm për fëmijët. I ka dashur të jashtëzakonisht. Edhe ndoshta për Norën, sigurisht që e ka ditë edhe pa ka rritë me shiju një këngë Norës. Fillimet e saj që une nuk isha shumë pro Norës që të meret me... Ki posë me zitim? Pikrisht me këndim, po. Pse? Më duke si për fmi që me ndonë nona rrugë fështirë, rrugë me thera, rrugë thjeshtë, rrugë jashtë zakonisht vështirë. Njëza asë që e diskutoj, ke gjithmonë... Ka dhëmë përkraje. Ka dhëmë përkraje, si të vegjel, kanë i kaleju fmit më rritë me dashnit madhe dhe me vepru ashtu si kanë dashtë. Ka pas raste kërë kanë thirë babës, për në lenë mami, në apëtojmë mu futë në vaskë, mu la shumë, dhe ke mami ju të ranu, mu se pëtë një bëni që ka dëni, edhe unë me të shajë e pështira. Po në thëtë babi, okej, ju dërzojësha, se o ka prishë qefin asë njëherë. Ka punu, ka qenë dhe punëtori ashtë zakën shumë. Ka morë shumë me afer zemrës punën që ka bërë. Dhe si e mbar mend, punon të me orë të tëra, me javë të tëra për një dokumentar, sepse keni pasë në shtëpi? Drejtën e tjom shumë e sinqert, njëzë asë një hanë nuk i ka hek librat prej tavolinës, bukas, prej trapezaris. Edhe kur gjithë kohën një liber e ka pasë këto, një liber këto, ka ledzu shumë, është përgadit shumë, edhe e ka dashtë profesionin e vetë. I pa imponum, i hishton, shumë modest, pak fjallë, punë shumë. E ka përmendë njëherë këtë arkivin që ne po transmitojme, ka përmendë një emision që e ka pasë për zemër dhe që e ka mendu njëherë, se po ta kishim gjallë natyrishe, dhe ta kishim në studio, bashkë me ju. Ka pasë shumë emisione që është përkushtu me gjithë qenjen e ti. Edhe mbajmend portretet, e personajve që ndrojshin jetë, aty u fokusoj ke shumë. Edhe të ke kjo është maj pakta që mund të bëj për këta personaj. Ka pas aktora, Abdur Rahman Shalja, shumë nuk po m'vinë në mendje, po ato emisione shumë, me shumë për kushtemi ka bo. Edhe gjithmonë kërë i këm pa, aty i këm thonë njëzë, s'pa ku sot javdhe shpirtin. Vjen keq që kanë mjetë shumë personaj, pa ju realizu Neza portret, dokumentar. Ka pas dëshirë? Ka pas fa. Fa e ka pas me shumë dashni, me shumë përkushtem, ato emisione i ka bo, duke me ndu që ajo është, si them, medalja e funde që jipet ati njëreut, edhe aty o ndalë. Mandej, ka qenë i gjithanshëm, e ka gjithë motiven prej drunit deri të mostem deri në hojnë. Qarë. Po, ma dhja dhe një intervjist aty që është të rola që nuk kam rasist shënë dhe një intervjist me Qamilin e Vogël, kusa ishte gjallë, dhe kjo emision është bërë më pastaj edhe viral në për Facebook e në gjithandej, dhe shikuar mjaftë kur është transmituar, ja këtu. Ishte një djali ri, dhe kjo është viteve të djeta më duket. Dhe e mbaj men kur është, kur e ka realizuar këtë? Po, si sot, e mbaj men dhe kur erta nuk e pat atlet me zhvillu biseden me Qamilin e Vogël, sepse kishë fillu mos me ndëgju mirë. Edhe mu dashke me përserit, me bërtit, edhe nuk e pat atlet, atër teknikisht kanë qenë më ndryshe përgaditjet e emisionit, po ndoshta edhe s'ka pas mundësi tjetër, si sa dhe më kujtojtë kur thamë, bjen keq, këshin fillu me ndëgjimi me ju dobësu edhe se kemi pas letë bashkë bisedimin. Kemi pas shumë materiale dokumentare nga motivet të ndryshme. A kishtë bërë me motive pra kulturore, saj përket veshjeve, të traditës, e kishte ëndër ta transmiton të traditën tonë që të shihje gjithandej?
edhe kjo emision kujtohet, kanë shku me Medi Bajrin, kolega janë indjerë. Suleiman Klokoqi ka qenë kameraman. Edhe, këtë motive në opoj? Në opoj, janë motivet diteve të pranverës, e kanë një fest tradicionale dhe zinzjare, njëftohen trit, mu ka këthy traka krejt. Shumë për para. Gjithë shka di. Pra ndaj është emision në arkivi, ta këthejmë trakun, ti kujtojmë gjitha këto që i ka bërë. Ma dje është një punë, është një punë jashtë zakonshme që kanë lënë. Mirë thuhet ajo fjala që s'kemi askush pare me ble kohën, por shqyqo që ekziston arkiva. Qartë, faleminderit shumë. Atëherë, ka pas ndonjë dëshirë që të realizoj që i kam mbetur në gjysmë? Ndonjë emision? Ju përmendët pak që ka qeni përkushtuar të i realizoj gjitha ato intervistat apo emisionet dokumentare lidhur me personaje cilë ka ndru jetë, por që i kam betë në do një sen në kujtet që ka dasht të realizoj e që kam betë pa e realizuar. Ka pas gjerime gjatë luftës në teren që ka zhvillu intervista me luftar, ka zhvillu intervista me njerës që kanë qenë në përmale, edhe ato materiale nuk janë transmitu, nuk janë plasu asë një herë. Ka pas materiale të kullave që i ka dhuru shumë. Kullat, mandej, ka qenë adhuruse dhe i gjamive, i katedraleve, i kishave. Vazhdimisht ato i ka gjeru edhe ka pas në plan sikur me realizu një dokumentar me të atyre motiveve. Ka vazhduar punaj? Ato e di që janë ato dy materiale që ka pas të grumbullume dhe që nuk janë realizu. Cila është dëshira tina sa i përket televizionit, botë së artit, përgjithsi? Dije që Nezir pas luftës ka vdekur në aksident, por cila është dëshira tina për televizionet? Si shite? Nezir ka qenë njeri modest, i pa imponum, edhe kur pas lufta që u hapen edhe televizionet, të thëmë me shumicë edhe lirisht më thëmë që me atë shprejhen i theshin komët kush mu fut ma për para, aj si kur asë nuk u afrojke me ato si, okej, nështëta duhet me më tjërë dikush, nështëta i vy dikuj, nështëta nuk ka qenë aj që me gjdo kusht, sa ma shpejt, shkon të futët dikun, ajo gjo, mund ka pengua dhe i këmë tonë pëse porin mas, edhe po ju je për parësi dikuj që duhet marrë pak ma vonë. I vynë publikut, i vynë edhe brezit tardëshëm, edhe më ndej kur ka përdun në televizionin 21, ka thëmë ki pas drejt, do të punoj me trit ma shumë, do të mundohem të jem ofër trive, do të mundohem që të shfrydzoj kohën time të mbetet diqka e bukur. Ma dje kalon shumë gjërat bukura dhe ne tash kur i shpalosim ato për na dalin. Me gjitha të, si të tishte i lumë të tashit të suksesin e vajzave, Norës dhe Erës? Kjo është... Vjëqin Era është tashtë më një yllë botëror? Kjo pytje është na e fështirë për mu më përgjith. Edhe sigurisht se nuk do thëmë kur gjo ma shumë, po në jonë prej aty në njerëzve që besoj në njoj edhe gjithmonë mendoj që i shef prej atje ku është. Sigurisht i ka përcjellë suksesi i babajt dhe i ati shpirtit artistik që ka pas Neziri edhe vajza, sigurisht. Neza ka pas një zo shumë karakteristik. Me zo mendoj Era gjason. Era gjason? Me duke gjason Nora, me zo gjason Era. Kur ka qenë e vogël edhe qajke, gjithmon ka thonë, Era ka pak në gjyre në zonit tam. Edhe unë e thësha, po edhe si tamen, atën, e kisha kënëse një krenari për zonin tam, me humor gjithmon.
Edhe prap po e them atë, më vjen keq për fëmijët, shumë më vjen keq që nuk e kanë shiju spaku një sukses. Ditë suksesi tyne me i përqafu babi tyne, po beso shpesh foljem edhe ndoshta e kujtoj. Nora dhe po, po e kujton edhe Bledi që ka pas 3 vjet, thotë kështu ka piju i babi. E mbon më. Edhe i thosha originale e mitojke, i thosha qysh e ki majtë më men, dhe kem ka majtë më prehen, edhe ka pi uj, po nuk ka pi vetëm uj, njëzë e ka pas dy gota viske, gjithmonë para drikës, i ka pi edhe thike, sa që ndjej aromen e ati loj viske, Gjoni Vokere e ka adhuru, të të më kujtan papin. I ka pas 3 vjetë, vajzat mbajnë men shumë, të shpresojmë që Neza kudo që është në shenë, në ndjenë, edhe far njeri ka qenë sigurisht që duhet me qenë dikun e dritë. Me fizikus dhe në gjyrë zorin, ka përngja djali? Apo jo? Nuk di që ka thëmë, nështëta me pamje është edhe a i zëshkanë, ashtu, me në gjyrë zonit, jo. Më pak? Jo. Të përdojnë, era më shumë? Era me në gjyrë zonit, ndoshta era të kështë qenë djali, Do të kishtë e zëllën e ti, naturisht. Për gjitha këto kujtimi naturisht e ka shumë për të bisedu dhe për të nëzjerë ato nga historia jetës suaj me Nezir Istrefin, i cilë është thash një dokumentarist të i qmuar që kemi gjithë gjithat ato materialet e cila tash po i digitalizojnë. Dhe si dhe qoftë, do të kishte shumë për bisedu për Nezirin. Dhe vjen mirë shumë që sonte ke gjetë kohë dhe të jesh mësafirë e imja. Edhe pas gjithë për pjekë, sepse të pa taftuar edhe njëherë, kur ishe në disa videotet si këngëtare për një kohë. Ki kënduar edhe vetë, për më duket? Po, kom kënduar edhe ona. Kanë qenë vite që e kom shiju shumë këngën, me një periudhë, konga ime ka qenë buka e fëmive, edhe nështa, ose pandoshta, nuk mund gjej fjallë për njëzën, jonë këtë rast që keske foljet bukur, po unë nuk mund me gjej fjallë me përshkru atë njëri që ka qenë i mrekulushem. Ma ka letu jetën, si këngëtare, kom pas mjabë vështërsi, ka pas situata që kom tonë, mosëm të të njëza, pse, qysh, si, tek, edhe ashtu, jëmë dinë si klet. Edhe ka pas raste që mos kom me egzageru në isen e këmë qyrë me ka pu shumë mirë e veç grahi. Kështu që ka qenë njëri jarë, zakonisht, i përshtatëshem. Për mu që kemi pas një jetë mjaftë qetë, jemi kuptu mirë me shumë tolerancë, me shumë mirë kuptim, me shumë respekt. Kur janë gjitha këto, atëherë është dashnia e pa kontestueshme. Natyrisht, pas gjithë kësaj, emision arkive ka vendosur që këtë fotografi t'ja u jep si kujtim, atë që e nënshkruat ju, t'a keni si kujtim, dhe do t'ja u jep, t'a mboni si kujtim që ishit në emision arkive. Por krasë kësaj, emision arkive, si mirë njoje, ndaj punës dhe veprimtarisë të ti, web, edhe këtë shpërblim të vukë, ta keni dhe ta ruani, sigurisht, për punën e ti të jashtë zakonshme që ka lënë. Ju japë, me nderi matë madhë. Falim e njërit. Adër, të nderuar shikues, me gjitha këto, duke parë edhe emocionet të cilat i ka kolega ime këtë rastë, Suzana, pra kemi arru dhe në fund të emisionit arkivi. Natyresht që emisionit arkivi do të mund të ndiqni në kanalit tona zyrtare në Youtube, por edhe në Facebook dhe Instagram arkivi RTK. Falimderit të njerë, Suzana, që ke ishe gjithë e kohë të vish në emisionin tim, sepse edhe mua më emocionove paksa, por si të qoftë të falimderoj shumë që gjithë e kohë për të foljur për Nezir Istrefin, i cili ishte një dokumentarist jashtë zakonshëm. Faleminderit edhe ju që më ftuat edhe që nuk refuzova, nuk e kam asnjëherë të lehtë.
me folë për nesën, gjithsesi ja vlejti. Faleminderit edhe njëherë. Atë të ndëruar shikues, pra mos harroni të hënën tjetër do të vim me ngjarje tjera. Faleminderit shumë, natën e mirë. Thank you.